Gazeshka ktohet diarrea dhe si mund të trajtohet? Diarrea është një problem i shpesh që në pjesën më të madhe të rasteve ndalon vetë. Mjekët thonë se mund të ndodhë si një efekt ansori mjekimit ose mund të provokohet nga sëmundjet inflamatore të zorve. Por krahas këtyre me ndikim janë dhe ushqimet që ne konsumojmë, që jo në pak raste mund të bëhen shkak për diarre të zgjatur. Diarrea mund të shoqërohet me dhimbje barku, fryrje barku dhe gazra, nauze dhe nevoj urgjente për të shkuar në tualet. Në varësi të shkakut, personi mund të ketë edhe gjak në feqe. Ushqimet e pasura me sheqer mund të shkaktojnë diarre. Disa fruta përmbajnë më shumë se të tjerat fruktozë. Lëngu i mollës, i rushit dhe i sodës. Trupi ka aftësi të absorboj një sasi të caktuar të fruktozës, por konsumimi një sasie më të madhe fruktoze mund të shkaktoj diarre. Pra, sheqeri shkakton diarre. Kafeina. Pijet dhe ushqimet që përmbajnë kafein mund të shkaktojnë diarre në disa njerëz. Burimi për marjen e kafeinës mund të jetë jo vetëm nga kafeja, por edhe nga çokolata apo çaj. Ushqimet pikante. Ushqimet e skuqura dhe ushqimet të tjera që përmbajnë shumë yndyrë mund të shkaktojnë diarre. Një shkak tjetër i zakonshëm i diarres janë edhe ushqimet pikante. Laktoza. Njerëzit të cilët janë intolerant ndaj laktozës mund të përjetojnë diarre përveç simptomave të tjera pasi kanë konsumuar produktet e qumshtit. Trajtimi. Trajtimi zakonisht zgjat vetëm disa ditë, deri në 4, por diarret e rënda sipas mjekëve, ato të cilat zgjasin më tepër se sa kaq ose episode të zgjatura të diarres, janë tregues si një gjendje të rënduar, ndaj dhe duhet të konsultoheni me një mjek. Ja disa trajtime dhe mjete që duhet të jenë të domosdoshme për trajtimin e diarres. Të jesh i hidratuar është mënyra më mirë për të mbajtur nën kontroll diarren. Për këtë rekomandohet që të konsumohen sa më shumë lëngje. Nuk duhet të kufizohen nën produktet e qumshtit, përveç se në rastet kur ata dyshojnë se diarrea është shkaktuar prej përdorimit të tyre. Ju mund të konsumoni banane ose t'i përzieni ato me përbërës të tjelë të tila si kos të thjesht ose ara ndonjëherë. Edhe pse të gjitha llojet e çajit janë të njohura për efektet e mundshme në trup, një çaj, veçanërisht që është përdorur për të ndihmuar në lehtësimin e dhimbjeve të shkaktuara nga diarrea, është çaji i kamomilit. Pushimi së bashku me të gjitha këshillat e përmendura më sipër mund të ndihmojë në kurimin e diarres.